përshëndes të ndëruar shikues të Art Motion, jemi me transmitim të drejtë për drejtë nga palestra Sezai Suroi, ku për pak çaste do të fillojë ndeshja e dytë të xhiros 26 ndërmjet Ponte Prizrenit dhe Rahovecit. Të dyja skuadrat tashmë e kanë siguruar fazën e play-offit. Rahoveci momentalisht ndodhet në pozitën e tretë me 16 fitore, 9 humbje, kurse Ponte Prizreni ka 12 fitore e 13 humbje. Natyrisht që një përballje interesante pritet kjo, pasi që të dyja skuadra do të kërkojnë që para fillimit të fazës së play-offit ta ngrisin formën. Natyrisht që faza më e nxehtë e kampionatit është shumë afër, duke llogaritur edhe këtë xhiro, ja dhe dy xhiro të tjera, të cilat do të zhvillohen në javën e ardhshme, në mesjavë dhe në weekend pra. Dhe sigurisht që pas një ecurie të gjatë të kampionatit, faza e play-offit do të jetë ndoshta edhe më spektakolare, pasi që pritet të kthehet edhe publiku nëpër palestra. Pasë startuese të këtë dyja skuadrat janë këto të Rahoveci, dhe të luajnë nga fillimi Richardson, Çolak, Washington, Minis e Uniku, ndërsa për Ponte Prizrenin, Kanada, Grosha, Waller, Scott e Matoshi. Kujtojmë që në tre takimet e zhvilluara ndërmjet këtyre dy skuadrave gjatë këti edicioni, dy vitore i ka realizuar Rahoveci, një Ponte Prizreni. Kujtojmë që Rahoveci kishte fituar ballavaçimin e parë 1999. Takimi i dytë kishte përfunduar po ashtu me fitoren e Rahovecit. Kjo ndeshje ishte zhvilluar me 12 tetor të vitit 2018, 73-66 ishte mbyllur kjo disfat në kjo fitore, kjo ndeshje në favor të skuadrës Rahovecit. Ka filluar tashmë ndeshja, aksioni i parë i ballavaçimit u takon mysafirve. Menjëherë atje Çolaku depërton, pason bukur te Washington, shkakton personale Matoshi, shënon pikët e para Washington. Ka të drejtën edhe të një gjuajtje të lirë, vërtet është e vështirë të ndalët Washington. Dy mungesa për këtë ballavaçim në radhët e Ponte Prizrenit, mungon playmakeri Elliot Cole, sikur se qendra Orim Zenela, i në anën tjetër të Rahoveci, kapiteni Ron Grapsi vazhdon të jetë i lënduar. Në bisedën që pata para fillimit të këtij ballavaçimi me Ronin, më konfirmoi që ka një dëmtim të rëndë, një shqyrje në mënyrë të themi të ligamenteve, dhe i duhet për të vizituar Shkupin, një klinik atje, për të konfirmuar gjendjen reale aktuale që ka. Është barazuar rezultatin në 2-2, gjuan për 3 pikë, Uniku nuk realizon. Waller, dhe tje Waller nuk shënon, por e rimer topin dhe realizon 4-2 rezultatin në favorin e skuadrës vendase. Gjuan për 2 pikë Minis, insiston atje në sulm dhe realizon, gjithçka e barabart 4-4. Minis e Washington kanë realizuar pikë deri më tani për Rahovecin, Waller e Kanada për Ponte Prizrenin. Kanada manevron me top atje, gjuan për 2 pikë, realizon, është formë të lartë Melton Kanada, 6-4 në favorin e Pontes. Deshon Minis e provon shutin, por 3 pik nuk realizon, kërcen Scott. Ose me njerë në thellësi atje, por Matoshin blokad e Deshon Minisit. Nuk realizon Çolaku.
Gabon me atë pasin minis, nuk e kuptoj i tjene bashkëlojtarit. Washington, ndërkohë që Waller nuk realizoj, por e përfundon aksionin me ngulitje grosha. Piket e para të Erginit në ndeshje. 8-4 në favorin e Ponte Prizrenit. Minis të bukur, të përton, vendos që ta përfundoj aksionin vetë, i arrin qëllimit. Gjash pik nga Deshon Minis. Kanada. Një Kanada, gjua në sekundën e fundit nuk realizon. Shojmë kaluajtur i fundit me topin Grosha. Aksion i ri për Rahovecin. Kujtojmë që gjiron e kaluar Rahovecin në poshti 382-66. Ndërsa Ponte Prizreni unë posht nga Golden Eagle Ylli 88-83. Dhe njerë Kanada, pasimi për Matoshin. Gabojnë dhe njerë Vendasin. Juniku. Gabon Juniku, Scott, topi për Hashimin, i cili gjuan për 2 pik, por nuk realizon. Deshon Minis. Grosha, loj e mire ti në mbrojtje. Brandon Scott për 3-she, gjuan nuk realizon. Tjetër kërcim në fazën mbrojtjes nga Deshon Minis. Minis, blokatani ndaj Fred Richardsonit, Hashimi deporton tjetër blokat kësaj rave nga Stembek. Sholaku, Deshon Minis, nuk shënon, kërcen në mbrojtje, Ergin Grosha, Brandon Scott. Kanada, Hashimi, gjuan për 3-she, nuk realizon. E mërë topin sërish Stembek. Për 3 pik, gjuan Juniku nuk realizon, ndërko që 2 razi provoj Fred Richardsoni, nuk u tregua efikas. Të njëjtë në mënyrë, huqi edhe pak më herët. Kanada. Pasim për Groshën. Tjetër sërbi uqur nga Vendasin, ndërkohë që shkon deri në fund. Deshon Minis realizon pikën e 6. 6 Minis, 2 Washington. Këta janë 2 realizusit e vetëm deri më tani të Rahovecin, ndërkohë që të Ponte Prizreni 4 pika shënuar Kanada nga 2 Grosha e Waller. Vyrë në 4 minutat e fundit të qereko të parë. Është një kuadruar në lojë, po shojmë atje edhe ati koshi. Nga më të mirët në derbin ndaj Golden Eagle Yllit. Para pak ditve, ishte aji që realizoj pikë ndoshta në momentet vendimtare të ati balavacimin, por në fond daj derbi i takoj skuadrës nga Suhareka. Çolaku, gjuan për 3-she, nuk realizon, kërce në mbrojtje Brandon Scott. Kanada. Go, go.
Ademi, pasimi për Matoshin, i cili gjuan, por nuk realizon, skote merë topin sërish, Kanada, gjuan, realizon, ishte treshe e Kanadas, 11-8, 3 pike përsi për Ponten, Deshon Minis, nuk realizon treshe, Brandon Scott. Grosha. Nuk shënon për 2 pik. Sepse uli rua e gjeti hapësirën për gjuajtje. Fred Richardson. Jëtë një Richardson të përton, është i sak piket e para të ti në ndeshje. Një pike përsi për vendasit. As në tentimin e dytë për treshe nuk shënoj Brandon Scott. Fred Richardson të toj nga distanca. Njerë topi në duarte vendasve, Kanada. Zonë për 2 pik nuk realizon Minis. Njësët për para, topi për Qolakun. Orë, si u duk që nuk e priti atë pasim Arjan Qolaku. Do t'i kuadron në loj Ajazaj e Waller largon për pushuar pak sa Ergin Grosha dhe Brandon Scott përshoj ma njerë në gjërim të përsëritur momentin e pak më parshëm, momentin kur Arjan Qolaku nuk u tregua i vëmendshëm gjatë asaj dalje në fazën e sulmit. Kanada, Matoshi. Sa bukur atje dëpërton, realizon. Piket e para edhe për Blend Matoshin. Ati koshi nuk shënon, por e përmjëson gabimin e ti James Stenbeck. Ka bon Waller, kundërësot mi shpejti më safirve, ndërirje pali ju është me e Kanadas ndaj Fred Richardsonit. Richardson deri më tani ka shënuar vetëm 2 pik. 2 pik, 2 kërcime dhe një top i vjedhur deri më tani nga kusha shënuasi më i mirë këtë edicion në radhët e Rahovecit. Gjithë qka e barabar 13-13. E një gjuajtje lirë për Richardson i sakt. Një pike përsi për Rahovecin. 13-14. Ademi. Galoshi i rinë nga vushtreja, dalë nga dalë është duke gjithër hapsir në ekipin e Arnori Fatit. Është pikërisht Ademi që realizon. 15-14. Dhe njerë topi shkon në duarte Malcolm Kanadas. Vetë një Kanada shkon dere në fond nuk realizon. Përpichet dhe kapiteni Ajazaj, por e njës aksionin Minis dhe e përfundon. Jemi në finisht të qereku të parë. 16-15. Për Rahovecin. Rrurje e pali jushme e Arjan Qolakut. Arjan Qolakut që është kapiten pas lëndimit Ron Grapcit në radhët e Rahovecit. Gjuan Blend Matoshi nuk realizon bëllët qereku i parë. Një pike përsi për Rahovecin në 15-16, ndërsa ne shkoj me një blok të marketingut dhe rikthejmë sërish. Muzika.
Ka vinuar tashma edhe Çereku i dyti ndeshjes, realizon 2 pikët e para me njerë në këtë start. Ponte 17-16 është rezultati momental, dërsa rezultati i Çereku të par ishte 16-15 në favorin e skuadrës Rahovecit. Lojtarët më efikas të ekipi i Bujar Locit në 10 minutën e parë ishin Deshon Minis 8 pik, Richardson 4, nga 2 pik realizuan Washington e Stembek, ndërsa te Ponte Prizreni, Kanada realizoi 7 pik që ishte më efikasi, nga 2 shënuan Grosha, Waller, Matoshi e Ademi. Aksioni i radhës është për skuadrën vendase. Realizon pak sa aksionin Waller i cili tenton për 3 pik, tani nuk shënon kërcen atje James Stembek. Tentim për treshen nga Stembek, kërcen Waller. Vemi në mbrojtjen nga James Stembek, del për para, si Rufeja nuk realizon, por insistojnë mysaferet, fillimisht Koshi, pastaj realizon Arjan Çollaku. Pikët e para në ndeshje për Çollakun. Waller, Juan, por 2 pik me ndimin e tabelës realizon. 6 pik gjysojnë nga Chris Waller. Minis. Nga prekur jetën atje Grosha. 19-21, gjithnja në favor të vreshtarve. Tjetër të tim, por 2 pik sa i radhe realizon kapiteni Ajazaj. Gjullit të lira të t'i ketë në dispozicion. Stembek ishte personale shkaktuar nga Waller. I fokusuar trajnerat në Rifati dhe lojtari më në formi Pontës Melkon Kanada. Këtje Waller. Këndësër një shpejt, realizon Deshon Minis me ngulitje e përfundoj aksionin. ...7:10 deri në mbyllje të pjesës e parë, 4 pike përsi për Rahovecin. Lojtari më efikas të vreshtarët është Deshon Minis, i cili është i vetëm që ka shënuar pikë dy shifrorë, gjysmë 11. Mendrit, ti e këtu. Lena Qeret, Chris, you take first ball. Matoshi, here and qëndrim. Bënja një blok mirë Groshës të qelu, me njerë po topin. Kveo me ftyra dhe nëse kja usirë me qëtë me njerë, nëse janë shutë. Mas i talumim aksionit, dhe unë i shpejt mropa! E të gjuat se qëfar ju tha lojtarve të ti Arnori Fati. E fokusuar Deshon Minis, por dhe James Stembek.
Vini se cili bërë një ngulitje të bukur, pak çaste më herët. Chris Waller. Matoshi. Vin personale nga Ergin Groshës, nga James Stembeck. Është interesant të theksohet fakti që Brandon Scott dhe James Stembeck kam pasur probleme në gjirot të fundit për të kthyer formën që kishin gjatë tërë kampionatit. Ajazaj. Toshi për Groshën. Dhe Grosha bukur të lojë, por nuk është nëmër. Por është kaktuar gabim personal dhe i ti. Natyrisht në munges të urim Zenelajt. Grosha ka fituar minutash në këtë përbalje në ekipin e Ponte Prizrenit. 22-25. Pika e 3, vjen pika e 4 nga Ergin Grosha, por lojtari më efikas në rravët e Ponte Prizrenit vazhdon të jetë Malcolm Canada me 7 pikë të shënuara. Fred Richardson. Ditë një Richardson nuk realizon në tentimin e parë asat e dytin, por është ndalur në mënyrë të palijueshme. Herë të tretë sonte nga vija Gjojnë Vëdëlira, Fred Richardson, 3-3 është nga vija e penaleve. 23-26. Katër pikë e përsi për mysafirët. Ergin Grosha, gjuan par, 2 pikë, është i sakë. 6 pikë të Groshës dhe një më tani në ndeshje. Deshon Minis. Gjuan par, 2 pikë, nuk shënon. Dalin për para, lojtarët vendas, pasim jashtë zakon që anë para. Groshën qëfar asistimi dhe Erginje e përfundon aksionin me nguritje të jashtë zakonshme. 8 pik ka realizuar Grosha deri më tani dhe është lojtari më efikas në rallët e Pontës. 4 pik eksprese nga ai. Kam betur 5 minuta e 58 sekunda deri në mbyllje të pjesës së parë. Gjithë qka e barabart në Sezai Suroi, 27-27. Menjëherë mori një minut pushim pas ngulitjes Groshës atje Bujar Loci, i cili nuk mund të jetë i kënaqur me lojën e skuadrës në mbrojtje në momentet e fundit. Efikasitet i lartë i skuadrës Ponte Prizrenit në 40 sekundat e fundit të balavacimi, ndërkohë që në semafor kanë mbetur 5 minuta e 58 sekunda deri në mbyllje të pjesës së parë. Deshon Minis. Tje Minis. I utuar atje Washington. Arjan Qolaku. Nuk realizon, por është kaktuar gabim personal ndaj ti. Në vijën e Gjuri Vëtëlira, Arjan Qolaku, i cili deri më tani ka shënuar vetëm 2 pikë.
Vjen edhe pika e 4 të ti. Do të rikthehet në lojë Brandon Scott. 27-28. Hajde Groçi. Groçi gjuajtën e dytë të lirë Çollaku. Matoshi. Grosha. Vetë një Grosha edhe një herë. 3 gojët e efikasme. Atë depërtim realizon pikën e 10. Fred Richardson. Tentim për 3 pikën nga ti koshi. Nuk realizon, por i vëmendshëm. 3 gojët Deshon Minis. 15 pikë të Minisit. Deri më tani. Chris Waller, pak sa nuk e humbi topin, Matoshi, për treshe gjuan, i pa fat tani. Deshon Minis, bukur shkon, deri në fund, realizon, pika e ti e 17. 29-32. Ademi. Waller. Por 3 pik gjuan Waller airball. Rian Çollaku. U mundua me blok të ndalte. Aj, asaj nuk i arriti qëllimit. Shmange mirë nga Çollaku. 4 minuta 11 sekonda deri në mbyllje të pjesës së parë. 29-35 në favorin e Rahovecit. Minis është lojtari më efikas me 17 pikë, ndërsa i dyti në listën e realizuesve të Rahovecit është Fred Richardson, i cili ka shënuar 6 pikë, ndërkohë që Teponte Prizreni, lojtari më efikas dhe i vetmi që ka shënuar pikë dy shifrore, është Grosha 10, pas ti Kanada 7. Matosh del këtu, vi gjujtjeve tira, ajo, Fred, topin, and, but after, if we missed, get back for the first time, don't so, look, we have 4 fouls, but everybody need to make pressure to first player. Play come different, on. Talk with each other. Ka mbetur edhe 4 minuta 11 sekonda deri në mbyllje të 20 minutave të para të kësaj ndeshje të dytë të xhiros 26. Në epërsi Rahoveci 29-34. Natyrisht lojë pa asnjë presion tek të dyja skuadrat. Ademi për Matoshin. Vetë një Matoshi gjuan për 2 pik, por është aty Ergin Grosha, e cili edhe një erë e ngulli topin. Deshon Minis. Fred Richardson për 3-she nuk shënon. Por ragon bukur atje Washington. 4 pikën nga Washington. 2 tentime për 3-shën nga Fred Richardson, asnjëherë nuk ka realizuar. Matoshi. Ademi. Gjuan për 3 pikë Ademi, nuk ishte i sakt. Po në sulm në anën tjetër, Deshon Minis. I nga thët, por e rikëthen topi në pronsi Washington. Atje bukur e reagon Richardson. 8 pikë të ti. Kanada. Matoshi. Matoshi.
përditshme e Washington ndaj Groshës. Shtat pike përsi për Vreshtarët. E patë edhe urimin duke i ndihmuar gjyqtarit për të pastruar topin. Brandon Scott. Kanada. Bokur për Groshën. Çfarë asistimi i Kanadas dhe Grosha i gatshëm për ta përfunduar aksionin në mënyrë spektakolare. Katru me pik nga Ergin Grosha, lojtari më efikas në ravët e Pontes. 33-38. Deshon Minis në anën tjetër. Nuk realizon. Washington Bukur reagon atje. 6 pikën nga giganti Raovecian. Matoshi. Një Matoshi. Tem për treshe në sekundën e fundit nga Ademi. Largohet Grosha. Në loj inkua drohet kapiteni Qëndrim Ajazaj. Atikoshi. Minis, mërjat asistim nga Fred Richardson. Për 2 pik të mëton Matoshi, nuk realizon. Pik të mëton Matoshi, nuk realizon. Pëshojnë në lojtë Raoveci edhe të riun Regja. Dhe vjërë në sekundën e fundit të pjesës së parë. 11 pike përsi për Rahovecin, 33-44. Për 3 pike provon Scott. Duam kohë të mirë tani Fred Richardson. Regja e provon shutin, realizon. Janë piket e para në ndeshje. Nga numëri 35, Bardh Regja. Kanada kërkon ta përfundoj aksionin vetë. Ajazaj për treshe, realizon në sekundën e fundit të pjesës e para, pra në këto 20 minutat e para që mbyllën me e përsin e Rahovecit, 36-47, kujtojmë që më efikasët për skuadrën e trenerit Bujar Noci në këtë pjesë të parë ishin Deshon Minis me 19 pik, 8 pik realizoi Fred Richardson, 6 Washington, 5 Qolaku, ndërsa te Ponte Prizreni, lojtari më efikas në 20 minutat e para të ndeshjes ishte Grosha me 14 pik, 7 realizoi Kanada, 6 Waller. Të ndëruar shikues, rikthehemi pas pushimit për ta përcjellur edhe pjesën e dytë të këtij ballafaçimi.
të vjedhur, por ka shtuar edhe dy blokada. Forme lartë e Erginit në pjesën e parë, nga ana tjetër, koshashënuesi i dytë më i mirë në radhët e skuadrës së Ponte e Prizrenit në pjesën e parë ishte Kanada, i cili realizoi 7 pikë, por shtoi edhe një kërcim e një asistim. Shtojim tani se çfarë rreth do të ketë loja në këtë pjesë të dytë, e cila do të fillojë tani. Aksioni i parë do të jetë për skuadrën vendase. Lojë interesante në pjesën e parë pas një dyshim në fillim të ballavaçimit. Ponte kishte kontrollin e lojës, por më pas ishte gjithçka në favorin e Rahovecit. Natyrisht fal formës së lartë të këtij njeriu, Deshon Minisi, i cili tham që realizoi 19 pikë. Vetëm pikën ton tani Fred Richardson nuk realizon. Blokat tjetër e Ergin Groshës e treta në këtë ndeshje. Washington. Juniku. Minis. Përfunduan sekondet e rezervuara për aksionin e mysafirve. Janë tani në palestër saktësisht 10 tifoz të Rahovecit. 10 vreshtar janë të praneshëm në këtë ballafaqim. Aksion tjetër për skuadrën e Rahovecit. Juniku. Fred Richardson realizon. ...36-49. Waller. Një Waller. Dalët, por në mënyrë të palejueshme nga giganti Washington. Është personalia e parë në ndeshjen nga Washington. Vetëm Washington, Richardson e James Stenbeck deri më tani kanë shkaktuar gabime personale. Sa në anën tjetër te Ponte Prizreni më i ngarkuar me personale është Waller 3, pastaj me 2 Kanada dhe 1 Matoshi. Fred Richardson. Minis. Çolaku. Tentim për 3 pika Deshon Minis nuk realizon. Pasim në thellësi për Waller. Bukur. E kthen topin prapa për Ajazajin, i cili shënon 7 pikë të kapitenit Prizrenas. Çolaku. Washington. E fiton duelin kësaj radhe me Groshën. 8 pikë nga Washington, ndërkohë që Deshon Minis vazhdon të jetë më efikas në ndeshje me 21 pikë të realizuara. Nuk është duke ja dashur barë 3 pikë Skotit, po që ka mbetur i shtrirë Çolaku. Ka nevojë për ndim tani
por duke që është gjithçka në rregull në të. Është goditur me brëllë nga Waller, si që pa në gjirim të përsëritur. Uniku. Dëshon Minis. Shkaton gabin personal Ajazaj. Njerë Minis. Nuk realizon kësaj rame, por e merë topi sërish. Tonë, por treshe, tani koshi. Është treshja e parë, sonte ty të time një shënim. Nuk realizon Canada. Richardson. Ati koshi për Fisjunikun. Edhe një tentim për tre pin nga koshi. Nuk realizon, por përmison gjithë shkatje Fred Richardson, që bëtë kështu lojtari i ty që realizon pik ty shifrore për Rahovecin. Po që Deshon Minis betet lartë më efikasi në radhët e skuadrës Mysafire me 21 pik, por ka edhe 9 kërcime, vetëm një kërcim largë dy shifrorit të dy fishte patë edhe Elliot Collin, cili për shkak të lëndimit nuk ishte në gjendje për të ndihmuar skuadrës në këtë ndeshje. E 48 sekunda deri në mbyllje të çerekut të tretë. 38 me 56 në favorin e Rahovecit. Natyrisht që mungesa e Zenelajt dhe e Kollit e ka bërë të vetëm. Deri më tani këtë ndeshje është duke e dominuar skuadra e Bujarlocit. Për treshe, nuk realizon atje Canada. Kodër sulm i Mysafirve, Uniku, koshi për Fred Richardson. Për 2 pik, Gjuan, është i sak. 12 pik nga Fred Richardson. 8-4 është në gjuetje për dyshe. Waller për Groshen. Banë topin e loja Jazaj. Waller ishte i lirë për quajtën për 3 pikë, por hezitoj. Vetëm Waller nuk realizon, por është ndalur në mënyrë të palijueshme nga James Stenbeck. Është personalja e dytë Stenbeckut. Rikthehet në lojë Matoshi, largohet kapiteni qendrim Ajazaj. Sak në gjuetjen e parë të lirë Chris Waller.
James Unico. James també aqui lirë no kosh duke. Funksionua snajperi i Stembekut, ndërkohë që Grosha edhe njëherë e ngulli topin dhe përfundon me ngulitje aksionin. 16 pikë nga Erkin Grosha, lojtari më efikas në ndeshje për Vendasit. O që e buqë, atëmësi që pati... Atje Stembek, ndërkohë që tjetër ngulditje nga Waller. Dy ngulditje radhasi në dy aksionet e fundit për Ponte Prizrenin, 43 me 58, saksisht edhe 4 minuta deri nga mbyllje të Çerepit të tretë. Njëzet e një pikë minus. Por ajo që bie në sy tani janë pikat dhe kërcimet e Fredrik Charlsonit, cili ka kompletuar të shifrorin e dyftim prej 12 pikve e 10 kërcimeve. Come back, guys, and don't, it's not good for us to go to way up and to down. I qetë naturisht dhe Bujar Loci. Pati kritika për skuadrën e tij në këtë njëherë pushim që e kërkoi. Edhe 4 minuta deri në përmbyllje të 30 minutave të këtij pallavaçimi, 43 me 58 në favorin e vreshtarëve. Aksioni është pikërisht për mysafirët. Deshon Minis për 3 pikë gjua nuk shënon. Përcen Uniku, James Stembek, Fred Richardson, Anton, por 2 pik, Fred Richardson nuk realizon kërcim të rinë nga Grosha. Waller nuk arriti që të realizon të... Për 3 pikë gjuan i drit Krasniqi. Salaj kuadruari në lojnë nga Bujar Loci. Veloshini që mbron gjyrat e Rahovecit. Kenneta. Brendan Scott për 3 pik nuk shënon. Matoshi gjuan për dyshe kësa i rame. As Matoshi nuk shënoj. Por Grosha është ndalur në mënyrë të palijushme. 4 tentime për 3-shën nga Scott. As një shënim. O tëjtë është duke pasur probleme në realizimin e pikve. Scott. Asi pik nuk ka shënuar në këtë ndeshje deri me tani. Edhe pse duhet theksuar që Scott e Elliot Cooley ishin në formë të lartë në pjesën e parë të kampionatit. Është duke pritur për të inkuaduar në lojë talenti Prizrenas Morina largohet për të marë frim pak sa Waller. Shënoj nga një pozit shumë e mirë atje Arjan Qolaku. Është për të vlerësuar në kuadrin i lojtarve të rinë. Ka të një trajnerë, si Bujar Loci vazhdo dhe Arnori Fati. Në kuadrimi i talentve që kanë në bankë në lojë. Kanada. Dere në fund, realizon pas një problem në pik të ti. Parazot me Waller, me pik të realizuara.
47 me 58, nenhum de pica para si para Alvecin. 12 pik e 10 kërcime, double-double i Fred Richardson, 21 pik e 10 kërcime, double-double tjetër nga Deshaun Minis. Kene do nuk që nuk saj rave, është do të trekoj formë të lartë, dyshja e preshtarve Fred Deshaun. Dhe 58 sekunda deri në mbyllje 47 me 58 në favor të Rahovecit. Ose në vijë në gjurë dhe lira është Malcolm Canada. Uqë në tentimin e parë. Betët në kvotën e 9 pikve të realizuara. Një gjë është e sigur që Canada e Matoshi do t'jenë pjesë të pontës edhe në edicionin e arshëm. Por si pas trajnerit Armori Fati do t'ketë shumë surpriza në ekipin e sezonit të ri të Ponte Prizreni. 10 pika përsi për vreshtarët. 48 me 58. Natyrisht e kuptueshme ajo se çfarë e shqetësoi në këtë një minutë pushim që pati në dispozicion Bujar Loci. Do të thonë se ju thotë që do duani mbrojtje, por nuk luajtë mbrojtje, kishme përsinë dhe më të lartë, tani kemi vetëm 10 pikë. I fokusuar Fred Richardson, form konstante e ti me Rahovecin në këto edicion. Kësaj rave nuk shënoj Brandon Scott. Canada për tre shëgjua nuk realizon. Arjan Qolaku. Richardson, James Stenbeck, nuk gjojti për 3 pik, por shënoj në dyshe, 48-60. Pakëm shënim nga Canada, por topi do të vazhdoj të jetë në pronsinë vendasve. Canada. Bukur tani. Realizon 12 pikë të ti. Minis në anën tjetër. Kërçen e merë topin dhe realizon insistoj atje Minis. 23 pike, 11 kërcime deri më tani. Scott. Matoshi për 3 pike, gjua nuk realizon. Tjetër kërcim, për kësa era në fazën në mbrojtjes nga Minis. Jitë një Minis shkon deri në fondi pa penguar. Realizon 25 pike të Deshaun Minisit. Gjoan
Ron Scott për treshe, as kësaj rade nuk shënon Bylët Qereku i tretë, rezultati 50-64 në favorin e Rahovesit. Ne shkojmë marketing dhe rikthejmë sërish për të apërcjellur edhe Qereku në fundit të këti balafaqimi. Ta për cilur edhe Qereku në fundit kësaj ndeshje 50-64 pas 30 minutave loj në Sezai Suroj me njerë realizon Rahoveci është treshje e parë në ndeshje nga James Stembek. Gjasht pik të ti Matoshi. Stembek edhe një minit, shkon deri në fundi, pa penguar me ngulitje e përfundon aksionin. 27 pike, 12 kërcime nga Deshon Minis. Drejsh më i miri në parket, sonte në këta deshje dhe dytë të gjirës 25 të Superligës së basketbolit Kosovar. Nesër në presin në dy balavacimet tjera në Zemovajt Prishtina, Golden Eagle Ulli dhe Lipjani Bashkimi. Pas 22 me 69 pre drejt qarëcon Shkoputët gjuan për 3 pika së kësaj radhe. Nuk shënon 3 tentime, asje 3 pikësh nga Richardson. Përkoqë bukur atje, thepon kapiteni Ajazaj. Nënt pikë nga kapiteni i Bardhezinjeve në këta ndeshje. Qolaku, as Harku nuk e qëlloj, njësët për para Waller. E huqë tërësisht, nuk u kuptua se cilja ishte ideja e Chris Waller. Sirufeja tel për para, Minis shënon, ndalet me gëmin personalin nga Matoshi. Pikët jam pranuar, do të kemi edhe një gjuajtje të lirë për Chris Waller. Fakt për Deshon Minis më falni. Waller larkohet nga loja, rikthehet Ademi. Shonon edhe nga vija Gjuali Odelira, Deshon Minis. Kanada. Marin topin sërish. Në misa ferët realizon Fred Richardson. Ndalet në mënyrë të palejueshme. Atani 20 pik e përsi
për Rahovecin, 54 me 74, 13 pik të shënuara deri më tani nga Fred Richardson, edhe pika e 14. Por më efikas i pasi, dyshim është Deshon Minis, 30 pik e 12 kërcimi, pra double-double nga Minis. Kanada. Një Kanada nuk shonon në kërcen atje. Arjan Qolaku shkakton personale. Grosha. Ergin Grosha që shkakton personalen e parë sonte. 7 minuta e 12 sekonda deri në mbyllje të ndeshjes. 54 me 75 në favor të vreshtarve. Sekonda Rahovecci, pra deri në fund Rahovecci është në epërsi të lartë në këtë balavacim. Ndaj Ponte Prizrenit, thamë në fillim të këti transmitimi që në tre takimet e këti edicioni nga dy prej dyre ka shënuar fitore Rahovecci në vetëm një Ponte Prizreni. Qas do tjetë kjo fitorja e tretë sezonale ndaj Pontës e Vreshtarve. 54 me 77. Kanada gjon për treshe, nuk realizon Juniku. Tangulis të topin Richardson, o shkaktua kamin personal nga Kanada. Rikthehet në loj edhe i drit Krasniqi, që në luajti pak qaste më herët. Nuk shënoj tre pikash Fred Richardson. Matoshi u përpo që ta blokon dhe Stembek. Por në krye të të tyrës atje Ergin Grosha, 20 pik të ti, 20 pik e 7 kërcime. Popi do të vazhdoj të jetë në prëmsin e mysafirve. Por ne kemi hyrë në 6 minutat e fundit të këti balavacimi. Step back për 3 pik, realizon. Është treshja e dytë nga 5 tentime për James Stembek. Grosha. Ademi për treshe gjua nuk realizon. Andrit Ademi i cili dhere më tani ka shënuar vetëm 2 pik. Edhe një tentim tjetër për treshe nga James Stembek. Është treshja e tretë e ti sonte. Në anën tjetër, Kanada. 17 pik ka shënuar Melton Kanada. 56 me 83. Juniku e provon shutin. Nuk shënon. Topi do tjetë për skuadrën vendase.
largohet nga loja A, dojmë inkuadrohet në lojnje 8 tjetër Talet Prizrenas. Është Arber Rushiti. Se të ne për Groshën. Kariti që të shononte. Juniku. Tenton për 3 pikë. Nuk realizon Fisi. Ajazaj. Bukur asiston për Kanada i cili nuk pati problem që të realizon dhe ishte tërsisht i bambulluar në të mjet pikë të ti. Grosha shkakon gabimi personal të Ravës. Është vetëm gabimi i dytë më ngarkuar i me personalet e Ponte Prizreni është Chris Waller, gjithse i 4 herë ka shkaktuar rrënjë të palejueshme. Në anën tjetër te Rao Veci, ai që ka shkaktuar më së shumti rrënjë të parregullta është Deshon Minjes, gjithse i 3. Scott për treshe, nuk shënon. Juniku. Shkon deri në fund, tjetër kërcim në mbrojtje nga Ergin Grosha. 20 pikë e 8 kërcime nga Grosha. Kanada, për 2 pikë, gjuajti nuk realizoi kërcen Washington. Shumë të rekohet Washington. Shuar në kohë të pikë, Rushiti në pravison Scott. Kanada të rekohet Vetiak pasi që i dirishte Rushiti. Kanada e ndalë në mënyrë të pale i ushme Richardsonin. Është personalia e 4 në ndeshje për Malcolm Kanada. Bot nga loja Scott rikthehet Matoshe. Shkon për pushuar Kanada rikthehet Waller. 61 me 83, këtu gjithë shka ka përfunduar se përket fituësit të këti balavacimi Raveci, do të qënoj fitoren e 17 sezonale, ndërsa Ponte do të pësoj disfaten e 14. Shtë sakt Fred Richardson. Waller. Në njerë Chris Waller. Matoshi gjuan për treshe. Nuk shënon kërcim në mbrojtje nga Fred Richardson. Pasëm një pik e 12 kërcime nga Richardson. Shutin për 3 pikë, kërcen Ajazaj. Koqë Waller shkon deri në fund, 2 pikë të reja nga Chris Waller. 63 me 84. Nuk butët Richardson. Son në mënyrë të kapuar. Shkojmë atje në kohë është dhe Altin Selman Cena. Një tjetër lojtar i ri në Ravët e Rahovecit.
40 sekonda deri në mbyllje 63 me 84 në favor të Rahovecit. Shaw dhe Stewart, dy basketbolistët e bashkimit të pranishme në këto përballje ndërmjet ato Ponte Prizrenit dhe Rahovecit. Motion do të transmetoj duelet më interesante tek të gjitha kategoritë e basketbollit kosovar në këtë fazë të play-offit. Në këtë fazë të play-offit po them pasi që shumë shpejt do të filloj edhe në Super League, pasi që në kategori tjera tashmë ka filluar si në ligën e parë, po ashtu dhe në kategorinë e femrave. Biçet Krasniqi është dalur në mënyrë të palejueshme nga numri 9 Morina. Pushit që ka hapësirë më të madhe në radhët e Rahovecit, tani 4 lojtarë tjerë të vështarëve janë talent të klubit. Realizonë Krasniqi. Rushiti. Gjallosh që ka të ardhme në basketbol, por kishtë besuar një lëndim. Artani ka dëvërtuar edhe në ekipin e partë Ponte Prizren, pasi që bën pjesë në akademinë e klubit. Martin Selman Cena, bukur deporton, por nuk e finalizon me shënim aksionin. Po që Waller shënon pikët e reja. Dhjetë e 7 me 86. Ardhreqa e provon shutin, nuk kemi shëllim kërcen Morina. Rushiti. Skot për Matoshin. Gjithnje Matoshi deporton, realizon. Artin Selman Cena për Indrit Krasniqin. E këtu ka përfunduar ndeshja. Rahovecit shënon fitore në Sezai Suroj në këtë ndeshje të vlefshme në kuadër të gjirës 26 të Superligës e basketbolit kosovar. Më efikasët në radhët e Rahovecit në këtë përballje ishin dyshja Minis Richardson, që realizuan në double-double. Minis 30 pik e 13 kërcime, ndërsa Richardson 16 pik e 12 kërcime. Në anën tjetër dhe Ponte Prizreni, dyshja Grosha Kanada ishin në të spikaturit. Grosha realizoi 20 pik e 8 kërcime, kurse Kanada 19 pik e 6 kërcime. Ndërruar shikues, ju kujtojmë dhe njerë që nesër do të zhvillohen dy ndeshjet e fundit të gjirës së 26, se Vojvodina Prishtina Golden Eagle Ylli nga ora 17, nga ora 15 do të jetë Lipjani dhe Bashkimi. Unë ju përshëndes dhe ju uroj një mbrëmje të këndshme, ndërsa ju vazhdoni të qëndroni akoma me platformën tonë. Natën e mirë.